Si konsideroni veprimin e djeshëm të zotit Gjinushi, largimi juaj nga posti sekretarit përgjithshëm? Jo, jam pronocuar më parë për të. Unë kisha kërkuar që të ta shtynte atë mbledhje me të cilën nuk kisha dëshirë të komunikoja me miqtë që kam në Këshillin Jetues Kombëtar. E dëgjova nëpërmjet medias atë konkluzion që kishte absurdin e vet. Qoftë edhe në pamjet parë kur u tha vetëm dy veta ishin kundër. Domethënë me një votim të hapur. Megjithatë unë e kam thënë, kam qenë dhe do të mbetem në PSD, tashmë jam në kryesi dhe në Këshill. Do të mbetem në kuadrin atij pozicionimi që ne kemi, së shpeti do të dalim dhe ta shpallim platformën e fraksionit, platformën që është bërë e njohur. Kam besim që edhe ata që mbajtë një pozicion të ndryshëm shumë shpejt dhe da kuptojnë që do të afrohen me pozicionin të. Thoni, pse u hakmor Gjinushin da jush? Çfarë i keni bërë PSD-s? Vetëm mirë asgjë tjetër, edhe as PSD-s, edhe Gjinushit kuptohet. Mirë i kam bërë, me sa duket ka çik të vështirë të pranoj këto qëndrimet e ndryshme. Teza tuaja, përsëri këtë korrupsioni synojnë? Patjetër. Ajo është linja. Korrupsioni dhe demokratizimi i partisë, të dyja bashkë.